Po, si ka lutje, qa bot në gjo? Ne me teta mirje, me teta... O, Julie, e di qëkje? Largohu pak dhe ti. Po, dil pak nga skena. Po, shkoj pak të heca... Mendime në letër, shko të vëndioti preferuar. Që ta dini, Julie kalon... Atere, Julie kalon gjysmën e ditës në tualet. Dhe gjysmën tjetër të ditës duke menduar që shkojnë tualet. Ja, dhe lodra ti e preferuar. Mbyllet derën që mos të shojnë njerëz dhe në bëmat e tua. Mirë, atere, Lisa... Gjenti, që prej vite sashmë është burë i jytë jo zyrtar, që s'ka problem, keni një jetë paralele të dyja palët, Gjenti duhet të mbaroj detyrat se zbën. Një. Ullu. Ullu aty. Ullu për detyrat ashtë më se zgjatë. Pa, më se më dilet. Ullu aty, ku të daqë? Më dilet, më dilet. Ullu aty për të cemë dhe bëjt detyrat më se zgjatë. Pa, manë me të lutëm, duhet dalë, duhet iki. Nuk ke për ti kur për të cemë, nuk ke për të leozër me shokët dhe pikë. Po qa shokësh me duhet iki në punë, jam drejtori ndërmarjes, kam qelë qatë i magazin. Ullu këtu, ta kishe me nduar më përpara para se të ngele 20 herë në klasë 5, të këtur. Okej, okej, okej. Ullu aty, unë për iki dalë bëj pazarin. Mirë. Erdha, nuk e kaluar 200 faqe i ziu ti. Mirë, ti dil bëj pazarin, unë po shikoj al pazarin. Gjenti, ke probleme me kuptimin e fjallës konstatim. Konstatim. Konstat... Konst... Kon... Ko... Ko... Kon... Kon... O, Jula! O, Juli! O, ha! Hajt qik! Hajt një moj qik! Hajt e shpejt! Hajt se kam një problem shumë të madhë! Hajt! Urdo! Kam unë stilo laps, lejë stilo lapsin në t'i përdo. Iku gruja? Iku. Shumë mirë. Digjo. Po. Qfarë është, më falë, qa do të thot fjalla konstatim? Juli, për t'a shpjeguar i bjen nga Kina. Konstatim. Si ishte fjalla dhe jërë? Konstatim. Konstatim! Êshtë komplet më? Ma thuaj. Êshtë konstatim mërgën? Konstatim! Po për mërë Juli. E ke prasysh për shemë? Konstatim. E ke prasysh? Unë konstatova. Shumë bugur. Ja pra qësh. Po ta kisha pra asysh do ta dia. S'kisha nevoj do t'pyesi aty që sa po dole nga halja. Qësha sa i trash. Po i thë unë përja them. Qa shkuz? Edhe jërë. Dje, unë konstatova. Po. Ka që pra qatë? Qa do të shi? Nuk e kuptoj pra të shi. Unë dje e kuptoj. Dje. Fjallën dje e kuptoj. Konstatim nuk e kuptoj. Edhe jërë, oke. Edhe jërë. Më falë se nga shikilon dje në hapa dhe pra ndaj zdvin mendimet. Konstatova! Okej. Të më thot që ti, kush... Konstaton mërë me shëthjesh, po ti. A, konstatove... Jo, më... Jo, si. Ma shpikoj, pra, si se kuptoj. Kirik... Unë konstatoj. Unë konstatoj. Ti konstaton. A i a jo konstatoj në... Po. Ne hamë komposto. Ne konstatoj në... Ata konstatoj në... O, që kuptimi krapa se nuk e kuptoj, më thuj fjalla, që do të thot, rënjën e fjallës më thuaj. A e meri vesh që ku e shpjegoj në bea? Si po, ku shë përvesh tuk? U më dhe konstatoj, më qa? Egi, ti e njësë shpjegimin në përmjet sinonimeve. I ka njësë e ti e për të të konstatu më në në shu. O, Egi! U më popi i kafe, pra. Hajdi qik. Qa kam? Hajde pak. Hajde pak. Ta më shpirti. Se kjo vesh gjati këtu, sa rriti me ma shpjegu. Qa do të thot fjalla konstatim? Oh, i modhje. E, o Ego, a përvesh ti? A zdi që është fjalla konstatim? A shi trash komplet, do mërë. Okej, pra, po ti e diti? Si? Po ti e diti? Si se dimë? Po kur konstaton, pra është konstatim, kur ti konstaton? Gjo vlejnë të ati se, nuk i kam bu 4 vjetë kodën në Mashasusec. Në këton? Ku i ki bo? Mashasusec. Mashasusec? Mashasusec. Oh. Po quna? Mashasusec. Mos i bjerë nga Mashasusec i zi. Bjeri këtu nga 21 vjetori. Shumë të fjalla konstatim. Më falë, shumë rëndësishme ta spellosh. Mashasusec. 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 Okej. Konstatim. Ta thot plak, a shoku joti direkt. Konstatim është observim. A, halal t'apo vëzoti. Nuk e knaq komplet. Observimi qa është, apo? Êshtë sistemi mashasusecit. Po mi ma, më falë, ej. Po sa i krashim, ma vla. Ha ma shpirt. A shu, jo ti ma, ti. E ka ma ate. Observim. Konstatim. Po pra, që? Po qa do të thot, mo, qa do të thot, mo, se okej, konstatim, observim, qa do të thot, mo? A, po ti... Shiko të shirë, përpishme me kuptu, përpishme me kuptu me bo për thjesht, gjo në thjesht. Thjesht, o. Observimi është një formë kognicioni. Ha? Urdhërodhë. Urdhëro?
O, është një formë konjicioni. Konjicioni. Konjicion. O, ti, oke. Po na bërë në ikshutin, e lojti neve dhe shiqo. Oke, rejtë. Konstantin, konjicion, o të sërvi. Ka si pra bërë. Qa është konjicioni? Konjicioni është Konstantin, pra. Ha, ma, ha, qa është konjicioni? Letë me ndohet, letë me ndohet. Konjicion është... Ha. Më falë se po mbi cëllari. Ha, ma, ha, oigi, ha, ma, oigi, se kam gjerë në më, oigi. Ta shi gjithë, Oke, po ta them ndryshe plago që ta thjeshtoj gjithë këtë ndërlegumin. Po. Konstatimi ose ndryshe observimi ose konjicioni është një formë surimi. Bravo. Edhe i thash, ha? Po i thash çka? Po ha pra çfarë bën tash? Po çe i thash surimi, konstatim, konjicion. Po çfarë është, mos ai, më fal, ai nuk u thamë mua. Lisa, gjej një mënyrë për të shpangur përgjigjet. Konstatim, na urdhë. Pa me shpirt. Çka? Imagjino pyet ditë çfarë do të thonë me çfarë bruaj, imagjino s'po kopjoj. Jo më s'po kopjoj. Mora dy profesorat të shpjegojnë çfarë është fjala konstatim. Ata e kanë të rrezikën ti se ka mbaruar shkollat e veta. Pastaj pse s'm pyet mua ti? Hapo ti. M'fal. Hapo, hapo. Lale, hapo sa skarraf. Ë? Pse s'm pyet mua? Po ti ke ngel për vete moj. S'është vërtet më mash klikat, nuk kam ngelur. Unë jam me dy universitete, more. Me dy universitete, punon pastruse në dy universitete, thotë jam me dy universitete. Njëzëra hape barkun ti. Bagazhin që kam unë në fjalor se ka njerëj. Në universitete keti, thuaj që në makinë të plot me fjalore ka sfon ai blen njerëj. Çfarë do thotë fjala Konstantin? Çfarë problemi? Konstantin, çfarë do thotë? Kosta jap kjo fjalë aty, Kosta kjo. Konstantin. Ha pra. Hape bagazhin e xhir një fjalor aty. As fjalën Konstantin. Jo pra, unë nuk e di. Ju e dini, zonjush? Ti qenë ke shumë i trash, më gjendë. E di, jam i trash, e di, nuk e di, ju që jeni shumë zgjuar më thoni qik. Pa, në pa që shkë debat për i fjallë. Jam falë, unë, në nivelin tënë, nuk hullem. Unë të divorcoj në këtë situatë. Mos di robi, se që do më thënë fjalla Konstantin, edhe një fmi tre vjeqe di. A ke shumë të drejtë, moj Lisa, shumë të drejtë ke. Ma ma thoni, mor, ma thoni, kështuasht. Ore, ma thoni, mor, se më doli tënë, se që do... Te më lene shesh vetëm ti? Po ti kishtë dalë në muzaj, në shesh! Dojë në muzaj! Të kishtë në muzaj, një sekund! E kuptove të ashi? Qaj? Konstantin! Êshtë ky, që shko në muzaj, e kuptove? Aaaa, po ma thoni, olla! Konstantin, kur shkon burri me burri. Jo, ma jo, ej! Ta bëhaj, jo, ma të ej! Unë konstatoj që ky shkon ky me trafon në muzaj! U kesh kuptuam, u kesh kuptuam! Nuk jam para e qikus! Dakor, po e lëm për një tjetër... Gjuni dhe blini që nga në Konstantin! Jo, ja, mirë, mirë në regu. Atere, qëndron vetë me egi në sken, sepse fillojnë mitingu. Do fillojnë mitingu tashma. Publiku jemi një salë e madhe mitingu, të regoni sa të zelë që mjeni një duartë rëkitet të fort. Juli, iqe në skafe nga Dora.